Matësit inteligent energjisë elektrike do t'i apin zgjidhje për fundimtare një prej ankesave më të mëdha të familjarve mbi faturimet. Instalimi këtyre matsave bën të mundur për mirësimin e procesit të faturim arktimit si dhe rritë transparentën dhe e klientit për konsumin ditor dhe mujor të energjisë elektrike, duke i ofruar ati mundësim për të aksesuar në gjdo moment dhe koreale konsumin e matës në përmjet aplikacionit mobile. Pas durësit, kasharit e vorës, sistemi matësave inteligent e energjisë elektrike do të shtrijet në gjithë vendin. Projekti Dursit dhe projekti Kashar Vorës janë dy projekte të para pilot për të vijuar mëtej dhe në bashkëpunim puni me Bankën Botrore për të aplikuar në të gjithë teritorin e Republikës e Shqipërisë matësit inteligent, të cilët kanë të gjitha këto vetit e dobishme si për abonentin, ashtu edhe për sistemi në shpërndarjes. Matësit inteligent vëjnë të mundur matjen e energjisë elektrike në gjithë moment, duke edhe në mundësi operatorit të shpërndarjes për një menagjim më të mirë gjatë periudave të ngarkesave në rjetë. Nga tjetër, atjetër, këj projekti mundëson o shes për mirësimin e procesit të matjes dhe grumbullimit të arkëtimeve duke reduktuar kostot në teren si dhe duke rritur e faturave.